Pas asaj pjatë të mrekullueshme që e pam së bashku, pra tabulen. Po. Me formën e një sallate. Me formën e sallate, me lulush. Do ta shohim pastaj edhe më vonë. Po, me lulush. Do të kalojmë në një pjatë tjetër, e cila quhet kasher. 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 Shumë interesant. Po. Jo pa qëllim, mendom që të dyja pjatat ishin pjata arabe. Arabe. Po, prej Anglia. Unë kuptova që unë kam modifikuar diçka, kam vënë diçka ndryshe, jo të jetë diçka e njëjta gjë siç është. Ke bënë një ndryshim nga ajo që e kanë arabët në traditë. Ato kanë përdorur, ato kryesisht e përdorin si sallatë ftohtë. E përdorin, ndërsa unë kam tentuar ta bëj sallatë, jo sallatë, po ta gatuaj, ta bëj të nxehtë. Gatimi plot. Po. Është gatimi plot. Përbërësit cilët janë? Përbërësit e kosherit është rrizi i bazmatit. Po. Është i pari. Po. Më pas pastaj vin thjerzat, të cilat i kemi lënë pak në ujë, për arsye që të cilat fryen edhe bymen edhe normalisht që na ndihmojnë në zierje. Kemi pak taliateli, të cilat do ta përdorim për përgatitjen e orizit. Gjatë zierjes do na duhen armoskati edhe kanela. Po, tjetër? Këto dyja. Pastaj, më pas, tek salcat, do skuqim pak pomodorinit, ku kosheri original e ka me salcë domate. Me salcë, pra. Kosheri original, ne kemi edhe skuqim pak pomodorinit, duke i hullur... Këtu që ndonë ndryshimi që ka parë. Pa kërë ndryshimi, edhe duke qënë sepse ajo është pjatë e ftohtë, nëse ne kemi ndërthurur, dhe kemi bërë pak pikante, kemi pak fara speci, edhe si aromë do kemi pak kumin, do t'i kemi pak kumin, edhe pak qep, cile kemi skuqur, edhe do bëjmë taratorin në fund fare, që do jetë si shoqëruese. Po, do ta shohim, atë e lëmë në fund. Për në fund fare. Tani unë dua të theksoj pak për erzat që përdorë në këtë pjatë dhe në përgjithsi në pjatat e lindjes mesme, që janë erza karakteristike dhe kanela, sidomos, kumin, aromoskat, plot erza të tjera, të cilat bëjnë atë, si të thuash, diferencën e pjatave nga Europa, apo Balkani, apo... Me gjithë se dhe ne përdorim shumë erza. I përdorim shumë erza. Ose më mi të temi që ka hyrë dhe tek ne tani, kemi dëshirë që ti kemi këto loje erzash. Mirë, si do të gatuajmë këtë pjatë? Ose më mi të temi gëzim, dhe më thënë, përmbajtja e kësaj pjate, mua më duket shumë me vlera. Që nga orizi? Që nga orizi, që nga tjerëzat jeshile. Që përmbajnë vitaminën E? Vitaminën E. E që ne duhet të ushqemi me to? Po, si mosha e pare, dytë edhe mosha e tretë. Pikërisht. Se ka shumë vlera ushqimore. Makaronat. Po, makaronat. E plus këto pikante. Pikantja që janë shumë të mira. Po, pak pikante, cila bën pak të tërheqë në vetë vete. Pasaj atë nëzëtësia të freskë. Jep dhe shien, po. Jep shien, e freskoj me karatorin. Atë, unë them të fillojmë nga puna. Po. Si du të gatuajmë të kosherin. Si du të gatuajmë kosherin. Atëherë, momente i parë, do fillojmë me vendosin e thjerëzave për të zjerë. Po. Vendosin thjerëzë. Pra, në basi i kemi lënuj. Sa i lënuj? Sa koj lënuj? Duke qënë se që të rinë në ujë. Se ajo varë dhe nga sasia që do të hedhim. Por, hedhim pak ujë, këtoj. Edhe ndërkoj vendosin thjerëzat të zjen. Do bëjnë zjerit të plot? Zjerit plot e thjerëzave, por në pak minuta, për arsye, sepse duke qënë se kanë qëndru në ujë, në kërë është ka shumë problem. Po, që mos të prishin dhe formën e tyra. Prishin dhe formën. Më pas. Do hedhim orizin? Me përgatitjen e kosherit. Do hedhim pak orizin, do hedhim orizin. Kemi edhe fillimisht vajnë ullirit. Hedhim vajnë ullirit, hedhim taliatelë, më pas hedhim taliatelët. Vetëm taliatelë, apo kalën në një makaron tjetër? Jojo, them, mund të bëjmë. Po, mund të përdorim, mund kemi, për shemë, mund kemi... Edhe nga ato si kitarache. Kitarache, mund kemi ndoj spageti, mund kemi ndoj pastë, të cilat në ashtë turmuar në shpi. Po, ose në kam betur pak. Në kam betur pak, mund të jetë fund pak, ose edhe parësirët që mos të shkojnë dëmë, normal asgjë të shkojtëm. Shumë bukur. Kjo është. Edhe i konsumojnë në këta mënyrë. Kjo është një loj forme që ne i konsumojnë. Mirë. Ndërko, paralelisht mund të fillojmë edhe me salcën e cila... Do me thënë, vetëm kemi vendosur makaron. Ka nevoj të qëndrojnë në sajatje? Po, mund të qëndrash, mund të qëndrash. Mos ka përde. Më pas... Se nuk duhet që të marrin gjyrë, po, vetëm pak sa zbutëm, edhe... Sa të majhë një një këshu? Po, bukon.
hedhim rrizin e bazmatit. Tani e lem të do bëhet skuqja e plot. Do marrë ngjyrë. Do marrë ngjyrë. Para. Do të patur shumë kujdes që rrizi të skuqet në mënyrë një trashme i gjithit. Jo ku më shumë ku më pak. Po, patjetër. Edhe mos digjet. Patjetër. Po ta shikojmë me vëmendje, ne që tani mund duket që e ka filluar, ka filluar skuqje. E përzi vazhdimisht për arsye sepse është një masë shumë e vogël edhe temperatura është shumë e lartë për arsye që mos ket problem mos marrë një aromë të pakëndshme. Është pjatë që gatuhet në çast? Apo i përgatitur dhe... Jo, është pjatë e para përgatitur për arsye sepse koha të cilën do kushë do të kohonë vetë. Do ta shikojmë më pas sepse sa kohë do na duhet. Se kjo është, këto janë pak gjëra delikate dhe sigurisht që dukon edhe. Po ta shikojmë tashmë. E mori ngjyrën. E mori ngjyrën edhe. Do hedhim ujin, a? Hedhim ujin. Uji duhet i valuar. Duhet i valuar, kuptohet, që na mundon. Do ta. Dhe e lëmë të zihej. Po. Direkt në fund të këtë moment. Jo, tani do në një moment do të hedhim të gjitha më radh. Erzat. Erzat. Armoskatin. Po. Mund ta bëjmë në çast. Po, edhe në çast mund ta bëjmë. Po për efekt kohën e grimë më parë, kanelën. To janë ndo të dy erëzat të cilat duhet dominojnë tek rizotë. Edhe jepë një shije të veçan. Piperin apo jo? Më pas po, kripën. Këto hidhen që në moment e parë, që fillon zirja, për arsye që të marrë shije. Piperin. Edhe tashmë e lëmë që në vetëm të zije. E për zim për momentin në fillim. Edhe e lënë që të zije që gjithë erëzat të cilën e kemi hedhur të arrin të përfitojnë kjo rizotë. Kjo është një puna e parë që bëjmë. Puna e parë. Tani cili është procesi dytë? Procesi dytë është bëjmë salcën. Që normalisht bëjmë salca madhe, ne kemi zgjedhur pomodorin. Mund të përdorim edhe këto salca që kemi të përgatitura. Po, edhe salca e përgatitur. Pak vaj ulliri. Tek tigani tjetër. Thjesht do të bëjmë një skuqje pomodorini, pomodori me domate. Po, të zakonshme, domate të zakonshme, salcë domate, nuk është. Po. Nuk është e thënë. Ndërkohë që punojmë paralelisht, vendosim edhe pungujt që do na duhet për taratorin. Hedhim pak kripë të zgara. Do të thënë taratori është shoqërues. Po, shoqërues i pjatës. Po. Kështu shoqërohet her pas here pjata apo? Jo, kështu këto janë gjithë përbërësit që duhen gjithmonë për shoqërimin e pjatës. Kësaj pjate. Po. Pungullin, edhe në pasë nga duhet pak qepë. Të me thënë, është një pjatë që nuk gatuhet me mishë. Jo, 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 jo. Më tepë me perime, a? Po, me perime. Kjo është që dhe nga duhet. Pra te domate do hedhim edhe? Te domate do dhe hedhim kumbimin. Ndërkohë, tu vendosim pungujt. Kungujt i kemi në zgarë? Pa kungujt i bëjmë në zgarë. Për arsye, i hedhim vetëm pak kri, për arsye që fjallat të sa më e freskët, mos ketë i ndyra. Edhe dhe pikim vetëm në pak kri, pa vaj fare, sa më pak i ndyrë. Pa. I ndyrë ndë pikim që sa më pak vaj. Ndërko shikojmë edhe fjerzat, të cilat avash-avash gradualisht e në zira. Pra le të... Jam përtu e sa gati. Le të kumbidhemi pak, kemi tre tigan, kemi dhe një zgarë, një tigan me kemi ose të ndere të vogël, me tjerëzat që do të gjithë, pasi kemi bënë ato të dyme në ujë. Kemi një tigan tjetër ku kemi vendosur orizin, me makaronat, të skuqur ato me vaj në ullit, pasaj ato do të gjithë. Me pak tri verzat, po. Kanelën, arën muskat, po. Gjitha të kemi vendosur për të përgatitur po. Salcën me domatet e vogla. Ndërko, tek salcët domatet hollon pak ujë. Është një pjatë që ka një qipë punë, ka pak se shumë punë. Në se shishme, po ka punë. Ka shumë punë. Mirë. Edhim këtë piper. Po, edhim ja, një moment. Edhim këtë piper, edhe dhe kuminin. Edhe ndërkohë e lëmë që salë të zinë. Tek domate. Tek domate, ja, kuptohet. Ndërkohë që salë të zinë, në pas shikojmë edhe rizoton, ka nevoj edhe për pak ujë, mund të ishte me pak ujë. Gjigja, tu do themi orizin, nuk themi rizoton. Orizin, pa. Ndërkohë, po. Në regullë. Edhim pak, edhim pak orizit. Është oriz i zier. Është oriz i... I kaluar në skuqje, pa, pastaj në zier. Në zier, ja. Së bashku me makaronat. Po. Më pas të tigani, të tigani tjetër këtu, kemi vendosur të nxehet, për arsye se të skuqin qepën. Qepën.
Qepa është thjesht do jetë e skuqur. Do jetë e skuqur me ngjyra apo do jetë transparente? Me ngjyra. Pak fare, një ngjyra shumë të lehtë. Mund të hedhim pak fare krip. Po, e ndihmon kripa. E ndihmon kripa goxha. Me një fjalë do jetë pak e karamelizuar? Jo e karamelizuar, thjesht pak e skuqur, një skuqje të lehtë. Ne. Që ndihet pak. Asgjë më tepër. Shikojmë edhe kungujt, që të cilat do na duan për bërë taratorin. Po patjetër që kjo pjatë kino a la Sante duhet jetë gjusë me pregatitur. Po patjetër. Pjesa risotos në marrë që bëhet pjesa punë para pregatitore, për arsye se don shumë kohë. Edhe teknika kësaj pjate është që pasi të zihet risotoja, duhet të ftohur, duhet të parë. Do të thonë e gjithë ideja e pjatës, pasi të zihet risi, themi në Shqipëri. Po, risi. Pasi të zihet risi, risi duhet të thahet. Duhet të mos të ketë lakshtirë. Gjithë sekreti pjatës është që risi të jetë i tharë. Po. Jo, shikon. Ta shpjegoj se ndoshta se kuptova unë mirë. I tharë apo i tharë nga lakshtira? Jo, i tharë nga lakshtira. Se i tharë është ndryshe. Jo, i tharë nga lakshtira. Nga lakshtira. Mi një fjalë mos jeti lëngshëm. Mos jeti lëngshëm. Po. Një salciere të lutem, më vajdo. Një salciere? Së lërë se pasë një shkallë. Jemi të qepa, ha? Mirë. Bikëtim dhe kungët? Shikojmë dhe kungën ndërko. Të bëhen gjithmonë paralelisht. Për efekt kohë. Ani të punë më vetëm këtu ti si shef, apo i keni të ndara punë? Fatikisht kjo është proces i cilin e bëj unë. Sepse është, janë sa pjatë. Është pak pjatë delikate. Dhe cila të qëndrosh të shumë përkushtim edhe do pak, ka pak vështirësi në të bërë. Edhe kjo është e gjithë ideja. Ndërkohë shikojmë edhe kuminin, që cili është tretë ofësisht. Jemi gati në përfundim, më duket. Jemi në përfundim të pjatës. Qepa është skuqur ndërkohë. Në rregull. Edhe kemi gati. Po. Mund ta hedhim. Tani jemi vetëm për të bërë servirjen në pjatë. Po, jemi drejt kohës së servirjes. Tash ashtu sikur se vepruam për pjatën e parë, më duket se do veprojmë edhe për pjatën e dytë. Kemi një moment që duhet një pjesë të qëndrojë ftohtë apo jo? Po, pjesa e cila do na duhet që të rrihet ftohtë është pjesa e rrizit, e cila do të ftohet plotësisht. Po, do të thar plotësisht edhe ftohet plotësisht. Por sigurisht për efekt kohe ne kemi. Po, le ta shojmë. Le ta shojmë. Po. Po. Shqipëm edhe kungujt tërko. Edhe kungujt janë. Mos duhet në një pjatë vendosë. Një pjatë vogël lutem. Ja. Falenderit. Mund të vendosë kështu. Falenderit. Më duket se ti mësova gjithë qoshet e... Po, pa, të jetë, e, ashtu, ashtu si që mësova, më të kërë. Po, emisioni juaj... Ashtu është. Mirë, janë një pjesë e gatimit. Tashma, ideja është tu, tek pjesa e orizit, e cili do të farë, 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 do të farë të plopësisht. Me një fjallë nuk do jetë i lëngëshëm. Nuk do të farë, as pak i lëngëshëm. Do t'je sa me thatë. Dhe ndërë ndërë sa farë plotësisht, ndërkohë shikojmë edhe pomodorinat të cilat janë tretë. Ma më duken dhe pjata ekonomike këto. Êshtë, më gjoj ekonomike. Dhe nëmbetit pak oriz, nëmbetit pak makaron. Pak oriz, pak makaron, pak domate, pak sajtë, të domate. Edhe mund të ndërtoj një pjatë të tjë. Dy kunguj. Ku që bënd të veçantën? E bëjmë erzat. Erzat, erzat sigurisht, edhe teknika e përdore, që përdoret. Ta. E kësaj pjate. E në erzën rratë parë edhe teknika. Dhe gjithë sekreti pjatët është këtu, vetëm këtu. E pjesa orizit. E gjithë se, më ndoj që vetë ajo mënyre e të gatuarit, e skuqje, se të gjitha, japin ato aromën. Po. Si dua? Po, normalisht, ato është bada kërësore, po të shikojmë edhe salca është... E kemi gati. E kemi gati. Tashmë, pasi është tharë plotësisht, orizi, cilin kemi bërë, kemi zirë, ka bulluar, dhe ta lejmë, dhe ta hedhim këtë kapërcila. Po, përsëri e hedhim këtu? Po, po, arsye për cilin e hedhim këtu, është vetëm që a i të ftohet, edhe të thahet sa më shumë, të pikë komplet lëngu, të komplet jetë shumë, shumë, shumë i thatë. Duhet shumë, shumë i thatë. Kjo është e gjithë ideja e rrizit. Atëherë, kemi përgatitur rrizin? Po. Kemi përgatitur salcën? Salcën. Kemi përgatitur thjersat? Thjersat të tjera. Kemi përgatitur kungujt? Me cilat ne do ndërtojmë? Po, do ndërtojmë pjatën. Tu kemi orizin me makaronat. Kemi orizin me tagliatelët, me makaronat, cilat i kemi zier. Po ju mund të bëni edhe makaronat të tjera. Po mund bëhet, nuk është thon, nuk është thon, no tagliatelët kanë. Ne zgjodhëm sepse tagliatelët në këtë rast, por
Tha, fare mirë mund të përdorim edhe shumë lloje të tjera pastash. Një do të dim kjo pjatë është e ftohtë apo e ngrohtë? Kjo fjatë është e ngrohtë. Është e ngrohtë. Është e ngrohtë. Atëherë nuk është nevojshme që ftohet shumë, vetëm sa të marrim. Po sa marr atë. Më pas pasi të tani. Ndërkohë që kjo ftohet thahet pak, ne fitojmë kohën për të bërë taratorin. Bëjmë një tarator të thjeshtë, shumë familjar. Kosin, kumë të cilët e kemi pjekur në zgarë. Për të dhënë atë. Kemi një edhe pa krip. Kemi pa krip, për arsye që të ketë marrë pak atë aromë. Falenderit. Ndimoja. Hedhim pa krip. Vaj ulliri. Vaj ulliri. Edhe... Shavash, hurdur prit, kemi këtu? Kemi hurdur, por çështja është sepse shumë njerëz nuk e dëshirojnë hurdurën. Plus që nuk është se shkon shumë, nuk kombinohet shumë erëzat, pikantja me hurdën. Do me thënë këtë e ke konstatuar ti? Po, te kam konstatuar. Po në fakt duhet të ketë hurdër? Në fakt jo, nuk i hidhet hurdër. Ka shumë klient për shkakun që e dëshirojnë me hurdër dhe e bëjmë me hurdër. Edhe shkojmë poshtë çështë shijesh. Por kush e dëshiron mund të bëjmë. Se arabët e përdorin hurdën. E përdorin hurdën, por në këtë rast nuk... Edhe në taratorin e bëjmë. Po taratorin, sigurisht. Unë i kam gjetur një sekret. I dhe kopër? Në diqë bëjmë? Jo, kopërn po. Po hurdën nuk e shtyp. Po? Që ta përhap në gjithë kosin. Po. E hedh pak një herë, sa merë pak një aromë të letë dhe eqë hurdën. Se nuk ma duan edhe fëmijët. Ja kam gjetur këtë. Dhe lutët pak fara dhe susamit, opiumit. Po? Pak? Po. Po. Kjo është pjatët që ne do servirin. Kemi hedhur taratorin. Kemi bërë përti taratorin. Po. Mu t'i hedhim edhe pak fara opiumi. Edhe për qështë dekori, edhe për qështë se të fara të opiumit. Kanë qefi që ka rabët gjumi. Po. Po. Edhe t'jemi që ka të ndjesi. Fa lullë kuqe. Fa lullë kuqe. Jemi që ka të ndjesin që të ngacmojnë gjatë konsumimit të pjatës. Edhe tashmë, bëjmë edhe pjesën tjetër të pjatës. Tashmë, orizën të cilën e kemi është tharë pak. E ndjim që është tharë. Është tharë, është tharë pak. E vendosim për sëri në tigan. Më pas, e ndezim, i vim pak parë ujt, sa për të zbutur. Dhe shtojmë? I shtojmë të tjerësat, e zjera, tashma. Pak fare qep, të cilë kemi skuqur. Tjerësat i kemi disa loj, a? Tjerësat po, për tjerësat ishtë... Mund të përdorim, qartë loj tjerësat? Mund të përdorësh, po, receta kësaj pjate është me tjerësa i shile. Receta kësaj pjate. Tashma, të gjithë përbërësit, dhe i përzijem që të lidhe sa më mirë orizi, bashkë me qepën, me thjerësën, me gjithë gjërat e tjera. Atëherë, pasi e kemi tharë plotësisht, mund të shikojmë që është lidhur. Po. Në të razojmë dhe shikojmë që është lidhur. Me gati për servirje. Me gati për servirje. Servirje në tasë. Servirje në tasë. Po. Po të shikojmë është thatë, e kjo është ideja. Që këtë thatësin, si pjatë. Edhe pasaj e zbut me taratorin që të shëgjërosh. Edhe salca e zbut pa të fajon? Edhe salca pa tjetër, aromatizon e zbut, kuptohet. Në pas i hedhim salcen, me salcen e pomodorine me pikante, edhe me kominin. Edhe fund të fare, edhe pak qep. Dhe servirën të dyja bashkë. Shëshërën të dyja bashkë. Si më duke? Kjo është pjata. Pa. Shë duke që më mirë. Pamja është e mrekullueshme. Shia është e pashmangshme e mirë. Faleminderit. Të lutem duart. Mendoj që klientët të knaqen me këtë pjatë të mrekullueshme. Tani, le të shohim dhe recetën e kësaj pjate.
tjera pjata do të shohim këtu në Ala Sante. Të falenderojmë shumë. Falenderojmë, mirë pa.